Kisha dalë 24-tën, unë Smajli, edhe kur s'ja harroj emnin, Zahirit dolëm, dolëm u çu për neve dhezi traktorin. Bile dhezëm se si, si për ne ka akumulatori se kish pa pos e mojke si një farë të porzën të shtymë dhezëm. E, u, o Jashar, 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 po flena, Jashar, Qa të këtë rënë? Jashar bre! A! Qu bre? Qu bre që e zone se s'pe marrë vesh qa po thot Allah. Që e qatë zotë që ti televizionit? A po mi qa po thot që? A? A po më nësh me marrë vesh qa po thot bre? Që e qatë zotë? O, po get ditë zije. Ha? Zije diçka. Pas ka të zati kush i madh. Na pas ka të morë qofë. Pas ka marrë gjumi paka. Dhe lumeti që ka 13 ditë gjumë sy s'kom shti. Mëre se dhe në 7 me ndrru meta me qëto tesha. Me të ndërrua me të lapa. Po bre, jena në të motrat Po, ha. me që ato fërë, po na pastrojnë. A ke kush me të po, o Jashar? E ja, pas ka zonë gjumi. Nuk... Ah, ah, O, doktor! Ajde. O, doktor! Cili ke i smuti këtu? Une Isa, doktor. E ky? Ky Jashori, po që mos është tjetër sob, i smuti. Qysh jetë? Mirë bre, mirë, doktor. Ti të që së kam një që dorë krejt marova. Dora e ti tapin ujin aty, dora qështu e ka. Po punon shumë? Jo, po më duket vetja si pish, doktor, veç po më jetni. A je motra kena kontrolloj, po s'tha po që më. Që, me që të qebe, a pse ta ka pru qeben? Po. Më lu është tri herë dit ka një orë qështu. Tri herë ditë. Ka një orë, po, e më lu është, edhe në rregull jeti. A me hongër buk, mas më lumit, tha. Po, Për fora. qështu, po, veç më lu mirë, qështu më lu krejt edhe. Ti? A, doktor, mu më keni lëshu veç s'po ka kush me ardhë me marrë, se ma keni bo atë. Të me mirë, nam, kë po ankohet se unë e mirë qëtu televizor pak. Nejse për ty s'po di valla. Po, Doktor, ke djali i madh, a fuli me ta. Ke djali edhe kryti edhe hiç s'ka kur far problemi. Mos po të nevoj me shku në tualet ti. As tash vje vinë që të merë, hiç mos bëj bojë. Ja, doktor, që bre të folsh me djalin e ma thuj t'i thot qikës edhe res. Të vinë të ndrojnë e të mlojnë se që tri ditë së kon kërkush. Ani. Stashën e i bi e... Ti s'di. Mirë jam. Mirë. Mirë jam, doktor, qëtu. Mirë. Hajde, me të mira. Faleminderit. Ajde, me të mira. Oh, Zoti e rujta se. ja s'bën pa ta hiq. Mos më kon s'di qa kësha po. Hiq s'bën pa ta. Oj, lor, Po të kallëzoj. Oj, lor. Po çka ki o izme, çka po ankon? Oj, Jashar. O, nuk di, bre. Mo kësë supeta ja s'kamt. As gjysën e trupit. Po më go mu ka mush një mene që kjo firma e modhe që po shtroj rrugë më kanë hi mrena, po më punoj që bile, dhe që më ka jetoj. Një dy ure të punu këtë mrena. Dje punun që të kokën që të tënë. Edhe ju thash, më në bre djem, më në bre djem, bëni me dy korsi, jo. Tha po dolëm, tha se sën taman këtë pjesë këtu. Tha se do një botë fash pumje me se qashti tha e ki tha konstruktin e kopës, tha qa me bu? Po ne qatë keni qef, bëni tha në ushit. Valla edhe Selimi jonë qështu u pat bo krejt, hiq se di ke pikajt pi vjen. Ah, edhe ma Jashar kesh smujer unë. Po që shaj se linë ta shoh ma mirë. Mirë, me u dek. Po dek, po dek, po dek? Kur bre? Fati hak! Is! Ja, Jashar, s'lojnë me dek shëtort.